Qyteti një mbi një dritareve mbetet një nga pikat më të forta për turizmin e historisë, artit e kulturës në Shqipëri. Për të vizituar kalanë kanë mbërritur turistë nga Spanja, Polonia, Kroacia, Gjermania, Franca dhe të tjerë. Ky çift nga Spanja na tregon arsyen se pse zgjodhën Beratin. Jam nga Baski, një vend i vogël ndërmjet Spanjës dhe Francës. Jam këtu me familjen time. Mbërritëm ditën e djeshme në Berat dhe ky qytet është shumë i bukur. Ne morëm gjithë informacionin e nevojshëm nga zyra e informacionit dhe shëtitëm thojse gjithë qytetin. Vizituam kalanë dhe lagjet e vjetra. Ne erdhëm nga Tirana në Berat për 3 ditë me biçikletë dhe këtu po shijojmë gjithçka, pasi ky vend ka shumë kulturë, ka dhe histori dhe ne do të qëndrojmë në Shqipëri deri në fund të gushtit për të vizituar gjithë vendin. Ne i bëjmë thirrje të gjithë të huajve dhe do t'ua rekomandojmë të gjithëve që të vizitojnë Shqipërinë për shkak të asaj çka gjendet në gjithë vendin tuaj. Fundi i pandemisë solli edhe bumin e turistëve, sidomos gjatë muajve maj e qershor. Pranë zyrës së InfoPoint paraqiten çdo ditë rreth 30 turistë që kërkojnë informacion për Beratin. Do të vinë që bëjmë një prurje më të madhe, domethënë nga numri i vizitorëve që vinë në të zyrën informacioni, të cilët kërkojnë një informacion detajuar në lidhje me qytetin. Dhe nga ana jonë servilet domethënë arta e qytetit, plus edhe gjëra të tjera në lidhje me kërkesat e këtyre turistëve. Krahasuar me vitin e kaluar, numri i vizitorëve është disa herë më i lartë, kështu nga janari deri në qershor, 16.000 persona janë të regjistruar si vizitor në kalanë e Beratit. Numri i turistëve është duke u rritur, edhe të dhënat që vinë nga regjistrimi i biletarisë në hyrjen e kalas, tregon një rritje të rrugës, domos 2 muaj të fundit. Mesatarisht, në fund të muajit qershor, kemi pasur gati 16.000 vizitorë të regjistruar, por shohim një numër të lartë vizitorësh edhe ditët e para të pandemisë. Tendenca është në rritje. Kryesisht turistët vinë nga lindja e Evropës, Polonia, Bielorusia, Ukraina dhe Serbia. Ka rritje turistë jo vetëm me autobusa, por edhe turistë të rastit ose ata familjar. Edhe të dhënat janë të mira. Qyteti i Beratit vazhdon të mbetet një nga destinacionet më të preferuara për turistët e huaj, pa lënë pas edhe ata vendas. Fakti që qyteti i Beratit është tashmë pjesë e UNESCO-s, por edhe vlerat e veçanta kulturore dhe historike që kjo zonë mbart ndër vite, kanë tërhequr gjithnjë më shumë vëmendjen e turistëve. Vetëm 90 minuta larg nga Tirana, Berati ofron histori, traditë, mjekpritje, kulinari dhe akomodim me çmime të arsyeshme.